Bregdeti i Durrësit pretet dhe përcjell gjatësinë së verës numrin më të lartë të pushuesve vendas, por edhe të huaj. E ndërkohë që jemi shumë pranë çeljes së sezonit turistik veror për këtë vit, masat për përmirësimin e infrastrukturës duket se po ndërmerren shumë ngadalë. E thënë kjo, pasi në zonën e cila konsiderohet si epiqendra e pushuesve gjatë periudhës së verës, ka problematika të mëdha. Pamjet që shihni në ekran janë vetëm pak metra larg Bregdetit të Durrësit, pikërisht në zonën e njohur si plazhi tradicional. Në këtë sipërfaqe janë hedhur inerte të shumta dhe jo vetëm, por edhe mbeturina, të cilat për fat të keq tregojnë mungesën e theksuar të kulturës së përgjithshme që mund të ketë gjithsecili që arrin të bëjë këtë veprim. Ndërkohë që koshat, të cilët shërbejnë për grumbullimin e tyre, janë tërësisht bosh. Një pamje as pak mikpritse kjo për çdo që mund të kalojë në këtë rrugë, e cila shërben së fundmi edhe për të reduktuar trafikun e rënduar gjatë stinës së verës. E thënë kjo pasi pikërisht në këtë rrugë duhet të kalojnë edhe autobuzat me pushues, turist të ardhur nga destinacione të ndryshme. Ajo që do të mbetet në memorien e tyre është kjo pamje. Ndërsa për banorët e zonës, kjo është një padrejtësi që i bëhet komunitetit, duke qenë se inertet e shumta vijnë nga larg dhe përfundojnë pikërisht këtu pas një kontroll të mundshëm. Marrja e masave sa më shpejt të jetë e mundur do të sillte për banorët një jetesë më të mirë dhe sigurisht ambient më të pastër. Unë jam këtu banori i kësaj lagje. Edhe çuditem me këto veturina që hedhin këtu. Kush i hedh? Keni parë ju ndonjë person i cili vjen edhe i shkarkon? Firmat që punojnë, firmat i hedhin këto. Firmat që prishin e ndreqin, pallate, prishin andej i hedhin këtu. Sa shqetësuese është kjo, zotri, për ju? Kjo është shqetësuese për të venduar në kokë, ja, shikote koshati. Shikote koshat se qarë hedhin edhe mileti, edhe populli është pa kulturë. Në koshë është për të hedhun veturinat ushqimore që gjengelen. Nuk është për të hedhur hekura dhe gurë dhe bashkia ka fajin këtu që hedh një këto pocaqira këtu në lagje. Por kjo nuk është vetëmja pamje dhe hapësirët e imbushur me mbetje dhe inerte në qytetin e Durrësit. Realitetet e shumta mund të hasësh kudo.